Tragetet e linjave Durrës Bari dhe Durrës Ankona Kthim, gjatë muajit gusht të këtij viti, kanë transportuar afro 49.000 ton mallra me kamion dhe trailer, ose 66 lundrime më pak se sa në gushtin e vitit të kaluar. Bëhet e ditur nga të dhënat e sektorit të statistikave në Autoritetin Portual Durrës. Gjatë një muaj, mjetet lundruese kanë kryer 79 lundrime gjithsej nga 145 që janë realizuar gjatë të njëjtës periudhë të një viti më parë. Kufizimet e lëvizjeve për shkak të masave të marra nga pandemia e COVID-19 në kalimet kufitare të kontinentit kanë ndikuar në rënien e shifrave të udhëtarëve me tragete edhe gjatë muajit gusht 2020. Ndërkaq, numri i kamionëve dhe i trailerëve ka ruetur të njëjtën ritëm me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Tragetet kanë transportuar 2161 kamion dhe 137 trailer me rreth 31.000 ton mallra në hyrje dhe mbi 17.000 ton në dalje nga porti i Durrësit.